Përshëndetje, mirë se vini në emisionin Confident, pas një muaj pushim. Unë jam kryetari legendar dhe pranë meje është nën kryetari Miljat Hasimja, njëherit edhe gazetar në Klan Kosova. Faleminderit shumë, kryetar, për këtë privilegj që ma dha, njërë që unë me qenë në intervjist me ty. Kjo është hera parë që jemi në intervjist, sepse vetë posti jytë si kryetari legendar nuk në lejon një komunikim shumë asgjënum me komuniku me ty, përveç se duhet përmes zyrtarve të ndryshëm medial që të afrohemi të ju. Faleminderit shumë edhe njëherë. Është knaqësi. Atëherë filloj me njëherë me pyqet. Faleminderit shumë. Çka mund të pret partia nga ju? Po, partia nga unë, si që ka prit edhe ma heret, unë jam këtu për një propagandë shumë të madhe që duhet të përkushtojme partijës fort. Ashtu si që kom vepru në 5 ose 6 mujtë e fundit, kure kemi edhe formu edhe partijën tonë të fortë, cila po të regohë shumë e fortë, të urej edhe njëherë suksese dhe jetë gjatë edhe në postin e kryetarit të partijës fort, po ashtu edhe si pari kryetarit të komunës e Prishtinës. Atëherë unë do të vazhdoj, unë do të zavendësoj zëdhënësin e komunës Prishtinës Azdren Osaj, do të jem aty në vend ti që të regoj gjitha idetë të cilat i keni ju, po ashtu edhe në implementimin e ideve të kryetarit legendar, do të të themi Visar Arifaj, edhe kështu që do të mundohemi ti përmbajmi ati planit të cilit e kemi premtu, po që po besoj që nuk do të realizojmë ashtu si që kemi thonë edhe në intervistat më herë. Qëfar përfitime pret ti nga partia? Unë deri në ditët e sotme, deri në momentin kur jemi zgjedhë dhe sekretar, më falë, i kam 3,50 € dhe shpresoj që muna me edhe fakte këtu të cilat janë, me para vetës i kam 3,50 €, po shpresoj që mrena një kohë shumë shkurt kur ta marrim postin edhe kur ti infiltrojmë gjithë në kryetarë tonë brenda strukturës të komunës e Prishtinës, po ashtu edhe angazhimin shumë matë madhë edhe të Alpetlës, e cili është një ndërmarje megalomane, një ndërmarje shumë e madhe, po shpresoj që do të jem edhe milioner, ashtu edhe si që kemi realizu edhe kongën tonë. Shumë mirë, atëherë. Po pajtoni, po besoj me mu që unë du t'jem milioner. Gjitë gjë është brenda kornizave të partijës tonë. Ti si një gazetar që je i angazhuar tërkohën që të na bësh neve të duke mirë para qytetarve, sa është e vështirë të mbash një përgjithësi të tilë? Përgjithësia është shumë e letë. Duhet veshën e kështu si unë në formë bredhit si që jam, edhe të paraqitin në publikë, të lëshoni pak mustesje dhe mjekrën edhe gjithçka është shumë lehtë. Ndregull. Qëfar posti tjetër do të preferoje në vend të gazetarit nëse do të afronte partija aty? Ashtu si që thash, unë do të zavendësoj zëdhënësin e komunës Prishtinës Azdren Osaj, njëjtën ku do të mbaj postin tim si gazetar këtu, po ashtu do të jemi kyqur edhe në disa mediume tjera si gazetar, do të jemi shpërndar në 3-4 mediume tjera, në njërë që të kemi një ndikim edhe një mbikëqyre shumë atë madhe të elektoratit, po ashtu edhe një mbikëqyre shumë atë madhe të komunës. Pra ti gjithmonë preferon që të jesh në kontakt me audiencën dhe nuk e preferon do një post tjetër ndoshta që të lejon vetëm të qëndrosh në zyre tërë ditën duke mos bërë asgjë? Është e kutë, une vetëse do të punoj tashti që virtualisht jemi edhe spaku me ato plakatat e ndryshme tjemi edhe në për zyre tjera, që spaku të kryoj një loj frike tek administrata publike, po ashtu edhe në media tjera, e pas një kohë, si kurse Tupaki që u shfaq pas shumë vjetëve në një koncert, atëherë edhe unë do shfaqem edhe në për mediume tjera edhe në për komunën e Prishtinës. Mirë, sa orë në ditë të bje të punësh, të karën të punësh deri sot dhe sa pret që ato të shkurtohen falë partijës fort? Faleminderit shumë për këtë pytje, të falenderoj ty shumë që na mundëson që me zbrit kjo orar.
derisa kom punu deri sot, kom punu 16 orë në ditë, atëherë prej së ditutje do të jemi angazhuar vetëm 4 orë në ditë. Duke përfshi këtu 1 orë në komunën e Prishtinës, 1 orë në Klan Kosova dhe 2 orë tjera në 2 mediume tjera. Shumë mirë. Atëherë, pyetja e fundit, a je kënaqur me angazhimin e familjarëve nga Partia Fort? Jo vetëm familjarëve, por edhe unë e kam çuar edhe një mesazh shumë qartë në lagjën Arbëria, në ditën e votimeve, që të ketë një votim shumë të madh në lagjën Arbëria dhe po besoj që ja kemi arritur suksesin. Faleminderit shumë. Kaq kishim faleminderit për konfidencë me gazetarin, njëkohësisht edhe nën kryetarin e Partisë Fort, zotin Milo Tasina. Faleminderit. Faleminderit.